Procesi i rindërtimit në qytet për Partinë Demokratike Durrës duket se ka mbetur në vend numëror. Numri banesave individuale që duhet të ribohen nga para është 1036, ndërsa pritet të shëmbet një numër i lartë pallatësh që posuan dëme të konsiderueshme nga tërmeti 26 nëntorit 2019. Kreu i Partisë Demokratike të Degës Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka denoncuar dështimin e procesit të rindërtimit duke renditur tre arsye në lidhje me këtë qëndrim të opozitës. Ky shesh, sikundër 35 të tjerë në Durrës, jam dëshmi, realitet ku përplaset e Del Lakuriq e gjithë strategjia dështuar dhe çmontuar e Edi Ramës për rindërtimin, deklaroi kryedemokrati Dursak. Pra ky shesh që është mbrapa meje, sikundër 35 sheshe të tjera në Durrës, janë dëshmia, është realiteti ku përplaset dhe Del Lakuriq e gjithë strategjia e dështuar dhe e çmontuar e Edi Ramës për rindërtimin. Edi Rama ka dështuar me rindërtimin dhe sot në këtë konferencë nga ky shesh unë do përmend tre arsye kryesore. Arsyeja parë që Rama ka dështuar me rindërtimin ka të bëjë me faktin se edhe sot kur po mbushen 15 muaj akoma nuk ka dalë përgjegjësia kush e shkaktoi këtë dramë në qytet, akoma nuk është vendosur drejtësia. E kemi thënë dhe rithënë disa herë, në Durrës nuk vrau tërmeti, vrau dora njeriut, vrau masakra urbane, vrau babzia, vrau shkelja e ligjit. Dhe sot ne kemi të dokumentuar që fajtori kryesor për këtë është Edi Rama. Po ky shesh është një dokument. Edhe 35 sheshe të tjera janë dokumente në vete. Janë dokumenta që vërtetojnë që sot mbas 15 muajsh, pallatet u prishën me urgjencë dhe u kthyen në sheshe dhe nuk ka filluar ndërtimi. Kjo i thot çdo qytetari dursak që pallatet u prishën për të humbur gjurmët. Pallatet u prishën që të humbte evidenca. Dokumenti tjetër që kemi, që fajtori është Edi Rama, që nuk ka dalë përgjegjësia dhe nuk është vendosur drejtësia, të gjithë jemi dëshmitarë që e kemi denoncuar. Personat përgjegjës që janë akoma në hetim nga prokuroria, emrohen dhe gradohen bashki. Pse? Sepse ky është mesazh për këto persona, që respektoni kodin e heshtjes mafjes dhe jeni në mbrojtjen time. Ky është mesazh për organet e drejtësisë, që mos u merrni me këta njerëz që janë në mbrojtjen time. Arsyeja dytë themelore, që Rama ka dështuar me rindërtimin. Ishin 36 pallate, DSP se më rënd, që ishin dëmtuar shumë rënd. Të 36 pallate u prishën, u kthyen në sheshe dhe sot Edi Rama ja ka për borx popullit Durrësit që të vijë e t'i thotë pse mbas 15 muajsh ka filluar ndërtimi vetëm për pallatin e Ronit e pallatin e Rovenës. Roni, koordinatori i PS-s apo drejtori i shëticës Saka Akuja e sa të patentat dhe Rovena ish zëvëndës ministre e drejtësisë. Arsyeja tretë që Rama ka dështuar në mënyrë shumë të çmtuar me rindërtimin. Kemi pallatet DS4. Janë 103 pallate DS4. Deri më sot, kur po mbushen 15 muajin, janë vetëm 4 pallate, për të cilat janë bërë vetëm preventivat. Për 99 të tjerë akoma nuk kanë bërë projektet. Se shqetësimi i Ramës nuk ka qenë që të bëheshin pallatet. Shqetësimi i Ramës ka qenë se si dhe këto 3 miliard lek, janë 3 miliard lek që janë dhënë vetëm për projekte, ti merrte firma e ish kandidatit për deputet Partisë Socialiste në Berat, Arkon Studio. Dhe këta banorë që jetojnë në këto, apo që jetoni në këto 103 palate, duhet ta dinë që deri në fund të këtij viti pritet që të bëhen projektet. E imagjinoni se kur do bëhen palatet. Sipas opozitarit, Bashkimi Evropian i dha mbi 1 miliard euro popullit shqiptar për ta ndihmuar, por Rama ka shpërndar vetëm thërrime, sepse miliardat kanë shkuar për klientët e tij. Që Bashkimi Evropian i dha mbi 1 miliard euro popullit shqiptar për ta ndihmuar për tërmetin. Dhe Rama në mënyrën më të turpshme ka ndarë vetëm thërrime dhe pjesa tjetër e parave janë vetëm shpërdorime dhe abuzime. Janë shpërdorime që ne kemi denoncuar me 10 raste në lagje nr. 1. Pallati i padëmtuar fare dhe zyrtarët e bashkisë që banojnë atë pallat marrin nga 5 milion lek. Shkolla Njazi Mastori në Sukës, një shkollë vetëm me 3 kate, ku harxhohen 3 miliard lek. Shkon e inauguron Rama dhe për një herë në shiun e parë fillon e rrjell godina. Unë do të thoja që 25 prilli po afron, dhe qytetarët e Durrësit të dëmtuar nga tërmeti do të marrin zgjidhjen që meritojnë dhe sa meritojnë për të gjithë dëmin që janë shkaktuar. Partia Demokratike sakson se në lidhje me pallatet që janë miratuar në Këshillin Bashkiak në qytet, 19 janë për të shembur dhe për të rindërtuar në të njëjtin vend. Ndërsa në Suk, 10 pallate janë për të shembur. Në Katundin e Ri 3, në Manës 8 pallate, të cilat do të rindërtohen tek lagja e re.